Ndrojmë tem. Analistë politikë në vend premtimet e partive garuse në zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare, po I vlerësojnë joserioze. Ata kanë kritikuar partit për mos shpalosje të hollësive rreth zbatimit të sundimit të ligjit në vend dhe paqartësinë rreth qasjes në dialog me Serbinë. Partit politike në vend po vazhdojnë me fushatat e tyre në prag të zgjedhjeve në Kosovë për ta krijuar qeverinë e re. Premtimet për vendet e reja të punës dhe rritje të buxhetit janë disa nga pikat e shfaqura në plan programet e tyre. Analisti I merr Mushkolaj nuk I konsideron si premtime serioze, me që nuk është dhënë ndonjë afat kohor se kur do të realizohen. Po për mua është problematike se këto premtime thjesht nuk janë të detajuara dhe në anën tjetër, pra si programe politike nuk e kanë as aspektin kohor të përcaktuar. Pra ti mund të thuash se ku dion do ta rregulloj ose përmirësoj arsimin, shëndetësinë e tjera, mirë po thjesht në programe mungon afati kohor. Sipas Mushkolajt, plan programet nuk janë risi për këto zgjedhje. Ne kemi një farloj riciklimi të këtyre premtimeve ose riciklim të një pjesët malet të programe partive politike, që nuk mund të flasim për diçka të rejt, a zomë nëse dikush në ka folë para 10 vjetëve se si shkua me rrit punësimin, kjo nuk ka ndodhe dhe egziston ende në programin e X partis politike ose premtime të ngjashme. Donika Emini përveç premtimeve të tjera, thot se partit nuk kanë shpalosur hollësi se si do të punojnë rreth sundimit të ligjit në vend. E dyta është sundimi I ligjit do një qasje multifrontale, partit politike kanë atë si buzzword, është një fjallë të cilën e përdorin të gjitha, mirë po nuk është se kanë tregu se si të arrijet kjo, e ngjashme është edhe me luftën kundër korrupsionit, ka pas partit politike të cilat kanë qenë, në fakt të gjitha partit politike kanë qenë pak më shkurt ose pak më gjatë pjesë e qeverisjes në Kosovë dhe nuk është se kanë ofruar ndonjë plan konkret se si të realizohet kjo. Si pasaj, dialogu me Serbinë ende është temë pa qartë se si do të qaset qeveria e re. Qka është gënjuse është dialogu me Serbinë. Ka me qenë njëra ndër çështjet e cila ka me dash apo zdashi qeveria e re, kushdo që ta formoj atë, do të përballet me një proces të tillë. Unë kam parasysh faktin që për qytetarët e Kosovës janë çështjet e cilat lidhen me ekonominë, me papunësinë, me shëndetësinë, ato të cilat janë çështjet me prioritet, mirë po janë procesit e cilat Kosova ndërkombëtarisht I ka fillu dhe duhet me I përfundu. Si pas tëre, qytetarët janë më të fokusuar në debatet mes partive politike, se sa në ato që farë po shpalosin në fushata.